Tani thirrja ka qenë për gjitha grupet e interesit, shoqëritë civile, deputet, unë e përmenda që në nisje që të dorëzojnë sugjerimet e tyre për rregullime, vërejtje dhe kritika deri më 16 tetor. Prisni një përgjigje, zoti Krasniqi? Jo, për mendoj që këta janë më shumë për qenë 10 deklarata, duhet ndajmë deklarata që bëhen procedurë parlamentare për të që bëhen në rregull me atë që është reale. Nëse kryesia, nëse komisioni përkatës dëshiron për të bërë konsultime, mund të hapë konsultime publike, mund të shtyjë agendën, mund të shtojë gjithë individet që kanë shperë opinione dhe në media dhe në publik, individet që janë pro dhe kundër, të dëgjojnë të gjithë dhe pasaj të vendosin, fakti që nuk po bëjnë të gjë. Kalun vetëm akademinë dhe konferencën e rektorëve dhe pasaj kanë emru dhe një sindikat, mos gaboj, do të thotë që nuk kanë ndërmend për bërë konsultime themelore dhe vendimi është më shumë politik se sa profesional. Ju thatë që të merremi me thelbin dhe me shumë të drejtë na argumentuat qëndrimin tuaj kundër zotit Krasniqi. Megjithatë, lajmi që ka qarkulluar përgjatë kësaj një jave ka qenë Rama tani në drejtimet e të shkencës, Rama dhe ministrat e tij tani edhe në drejtim të shkencës. Për ministrat na e shpjeguat faktin që nuk kanë lidhje apo as pak lidhje me shkencën, madje disa prej tyre janë akuzuar edhe për plagjaturë dhe tani do të marrin vendime për shkencën dhe botimet e studimeve. Rama në krye të shkencës ju shqetëson? Jo, nuk më shqetëson, në Shqipëri gjithçka ndodh, por ajo që më shqetëson është koncepti dhe hapësia e shoqërisë për të mirëpritur këtë gjëra. Edhe është pahapësia e çastës alternative, nuk ka debat publik dhe nuk ka zëra publik që kanalizojnë këtë lloj. Është interesante, të jemi sinqertë, unë jam i shokuar se si 40-50 akademike nuk ka për këtë gjë. Jam i shokuar se si mbi një, po themi, 300 studius real në Shqipëri, që ushtrojnë çdo ditë kërkimin shkencor, nuk flasin për këtë gjë. Të gjithë në mënyrë informale janë kritik dhe është habitshme që hapësira publike në Shqipëri për të diskutuar gjërat është ngushtuar kaq ndjeshëm dhe kaq. Më kujton vitin 23 kur ambasadori britanik në atë kohë tha, defekti kryesor i Shqipërisë është që nuk ka opinion publik dhe nuk ka zëra publik që reagojnë dhe si duket pasi 100 vjetësh ne jemi po aty. Zoti Rama nuk është një lektor universiteti, ka qenë një specialitet veçantë që është piktura dhe si tillë nuk ka jetë akademike, nuk ka punim akademike, nuk ka ndonjë kontribut akademik. Ka shitur një dy libra që i ka botuar në disa gjuhë, por duke ndryshuar faqet, varësi nga raporti që ka pasur me individet që ka shkruar libër, sepse kur e bëri president e lavdroi dhe i hoqi faqet, pastaj kur e sulmoi i shtoi faqet dhe e kritikoi të njëjtin person. Dhe si till nuk është çudi që zoti Rama kërkoi për të rregulluar atë gjuhën civile politike për të paraqitur dhe intelektual, sepse tradicionalisht gjithë qeveritarët shqiptarë e kanë paraqit veten intelektual pasi janë pasuruar dhe pasi kanë ushtruar pushtet. Le të kujtojmë nga ana tjetër që ne kemi pasur kryeministra dhe president me emrin profesor doktor, por që praktikisht në vendimet e tyre nuk kanë arritur të na lënë në gjurmë që kanë pasur lidhje me shkencën dhe kanë dhënë kontribut shkencor. Kështu që duhet marrë gjitha me rezerva dhe nuk shoh ndonjë regres dhe progres të detim, shof një rëshqitje totale demokraci dhe koncepti shtetet drejtës, fatkesisht tashme po përfshin edhe shkencën. Ishte koha që ne bënim një reflektim. Mirë që morën pronat publike, Bregdet, Male, Lugina, çdo aset publik, buxhet shteti, po drejt që mori shkencën dhe kërkimin shkencor, libra dhe dijen, paktën të gjatë duhet akursen. E qartë, sot e kresin që falim derit shumë që ndatë me ne kundërshtin tuaj për këtë projekt lish dhe në të vërtet kemi kërkuar zëra pro dhe kundër, dhe ka qenë shumë e vështirë që publikisht të prononcohen, vetëm ata që ju me të drejtë that pak më parë 300 studiues në vendin tonë, por edhe akademik, pedagog, rektor, e pa mundur thuajse që zëri tyre të jetë publik, pro apo kundër qoftë. Vetëm që duhet bëjmë një marrëveshje, ruajini këtë kronik, shkoni mas 4 vjetësh, pyesni gjithin persona dhe do ketë një listë shumë të gjatë të njerëzve publik që do thonë kemi qenë kundër, dështoj, por nuk e thonim dot se s'na dëgjuan. Domthonjë gjithë ne kemi traditë, kulturë që nuk flasim kur është koha, pastaj masa vitesh themi kemi qenë gjithë kundër si sot, të gjithë thon jemi kemi qenë kundër komunizmit. Ne pa kemi vetëm vend që kemi ndërtu vetë komunizmin, s'kem pas një ushtri të huaj që na ka ngritur. Edhe një herë faleminderit zoti Krasniqi. Faleminderit juve.